gjithë asambleja dhe lista qendrore e kriminalistit dëshmon në fakt gjendjen e mënyrës së qeverisë Shqipëria sot, pra atë që profesor vetë Rama. Ka tre aspekte në gjykimin tim, apo e bëj kështu në mënyrë algoritmike. Gjëja e parë është Rama e ka zhvesh Partinë Socialiste prej kohësh nga protagonistët e rëndësishëm politik që janë aktorë të fuqishëm vendimarrës dhe pjesëmarrës debatin politik në vend. Pra si dikur me nënkryetaret, me sekretarin e përgjithshëm, pra Kodiun, Sret Plumbi, Luana Deraga, Emrat, pra nuk ka më nga këto gjëra. Ardha e Ramës në PS ka zbëruar gjithkën dhe nuk ka më figura të rëndësishme dhe kjo gjë vjen gjithmonë më shumë duke u thelluar. Pra figurat qendrore politike të partisë nuk dihet cilat janë ose nuk ka fare. Edhe ti kur shikon këtu, nuk shikon që ai po i referohet në kryetarëve, sekretarë përgjithshëm apo figura të tjera qendrore. Dalin pasherë njerëz të rinj që nuk dihet janë apo janë vendimarrës apo njerëz të rëndësishëm politik. Gjëja e parë, gjëja e dytë është u përpoq të sjellë diçka të re, pra të bëj sikur bën gjë të re. Rama vazhdimisht ka tentuar të shfaqet në Shqipëri sikur është njeriu që prodhon të rën, që bart të rën, që ndryshon vazhdimisht që për të përdorur këtë shablonin e vjetër rishpik vetveten. Kjo bëhet vetëm për arsye të dëshmisë së madhe të krizës, sepse Rama në fakt nuk ka bërë gjë të re aty. Pra çfarë tha Rama? Tha unë nuk do kandidoj askënd në zonën e mbyllur që ka më shumë se mandat. Do e diskutojmë këtë në pjesën. Ah, okay, mirë. Pra u përpoj të shfaqet si njeriu që ndryshon, që sjell të rën, që për mendimin tim bëhet për shkak sepse kërkon të çlirohet nga barra e madhe e atyre që janë ngarkuar me akuza nga SPAK-u, dhe tjetra bëhet edhe për shkak të nevojës madhe që ka për të ekuilibruar raportet e brendshme të prishura nga ndryrja e SPAK-u nga goditja e SPAK-ut. Shikoj, një parti politike në gjithë Evropën e shohim sot ne, kur del në fushat, ka disa figura qendrore, që janë ministri i brendshëm, ministri i ekonomisë, ministri i financave, ministri i jashtëm, nuk del me kryetarin e bashkisë Durrës apo Shkodrës. Pra, nuk mund dali partia, po themi CDU-n gjithmonë me kryetarin e bashkisë Köln, po kryetarin e bashkisë ku diun të Leipzigut. Është ministri i ekonomisë, ministri i financave, por këtu nuk mund nxjerr këta. Ku nuk mund nxjerr ministrin e rendit. Se këy kanë rrugë për ditë, nuk di kush ministri i rendit, sepse rendi i Shqipërisë është i shkatërruar. Nuk mund nxjerr ministri i ekonomisë apo financave, si figurë qendrore politike, sepse ç'do të thotë shqiptarve. Pra, në këtë aspekt to janë gjitha ajustime, siç tha dhe po mirë. Me të drejtë, kjo makinë elektorale i funksionon aty? Shikoj, kish debat tjetër. Jo, të qëndrojmë se ky brenda i funksionon shumë mirë, po ska lidhje njëra me tjetrën, ata i funksionon me makinën elektorale. Po si ska lidhje, po ata kanë gjë të cilat ata kanë gjë të rëndësishme pra. Shikoj, duhet i ndajmë gjërat, pra. Është makina elektorale që po bëjmë një analizë punojnë atje. Sami, mu them që ti ndajmë gjërat, pra në radhë parë bëjmë radiografi çfarë trego kjo gjë. Pastaj funksionon apo jo? Hym e marrëm datë. Në pjesë të dytë do hym tek. Por ajo pra skaneri që bëj unë. Aq sa unë përpinjem ta kuptoj politikën, është ky që pra. Është ajustim. Ajustim për shkak të nevojave dy gjëra. Dhe jo rishpike vetvetes. Absolutisht. Publicitet. Një gjë vetëm të vogël, shumë shkurt. That, domethënë që nuk ka figura qendrore siç mund të ishte ministri i brendshëm, ministri i financave etj. Dhe merr shembull se ke parasysh edhe në vende të tjera. Po tani unë nuk e kuptoj se ti thua ministri i financave. Po pse pak është Belinda Balluka, është vetë kryeministre, edhe është duhet të ishin të gjithë, duhet të ishte nuk po pak është Elisa Spiropali, jo njëri kuvendi të Shqipërisë, është figurë qendrore. Ajo nuk ka zotë Biki. Spiropali nuk ka dëshmuar asnjë sukses, as në ekonomi, as në rend, as në arsim, as në shëndetësi në Shqipëri. Ajo ka qenë një figurë politike e respektuar, por jo politike është prapë ajo. Roli e saj ka qenë ish politike e Shkodër dhe edhe rezultati. Vazhdojmë të bëjmë, vazhdojmë fatin pjesën e dytë. E vazhdojmë se duhet të kalojmë, duhet të kalojmë në ku kryetari i parlamentit merr pjesë fushat, një tek vend.